السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në të gjithë e dim situatën globale të sotshme. Gjithandej ka vetëm çrregullime dhe trazira. Forcat kundra islame, siç u kam thënë disa herë, që muslimanët i quajnë si shkaktar të kësaj situate. Është e vërtet që disa organizata islame në emër të islamit, si në vendet islame, ashtu edhe në vendet jo muslimane, po bëjnë veprime që nuk janë asgjë tjetër përveç barbaritetit dhe dhunës, dhe të cilat nuk kanë asnjë farë lidhje me mësimet e islamit. Por edhe kjo është e vërtet që forcat kundra islame me një planifikim të caktuar kanë krijuar këto rrethana në muslimanët edhe vazhdojnë të krijojnë. Islamit i kanë shkaktuar dëm në përgjithësi muslimanët interesgji dhe hipokritët, të cilët për shkak të interesave të tyre janë bërë lodër në duart e forcave të tilla. Sidoqoftë, situata e botës është e brisht. Për shkak të veprimeve të gabuara të disa muslimanëve, forcat kundra islame po gjejnë mundësinë e mjaftueshme për ta njollosur islamin. Për këtë arsye edhe ne muslimanët ahmedian bëhemi shënjestër të kësaj situate, edhe pse ata që na njohin dinë shumë mirë që mësimet e ahmediatit, praktika e ahmedianëve nuk janë asgjë tjetër përveç dashurisë dhe mirëkuptimit dhe vëllazërisë. Por njerëzit e thjesht edhe nena mendojnë ashtu siç media ka treguar botës rreth muslimanëve dhe rreth islamit. Në disa vende organizata nacionaliste, po ashtu edhe partitë nacionaliste as nuk duan të dëgjojnë në një fjalë, në një argument, dhe tregojnë vetëm një sjellje negative dhe mendime negative ndaj islamit. Ky kundërshtim është i pranishëm edhe në pjesën lindore të Gjermanisë, po ashtu edhe në Holand, ku së shpejti
do të bëhen edhe zgjedhje. Po ashtu në vende të tjera të Evropës, të djathtët po fuqizohen dhe kurse gjendjen e Amerikës e kemi përpara. Kështu që një ahmedian jo vetëm që po vështirësohet për shkak se është musliman në këto vende, por edhe në vendet islamike ai po persekutohet për shkak se është ahmedian. Vetëm për arsye se ai, pra ne kemi pranuar thirrsin e Zotit të Madhërisëm që ka ardhur sipas premtimeve të tij në Pakistan për shkak të ligjit të dhunshëm. Mulla ka liri të plot dhe po ashtu për shkak të frikës së mullas edhe gjykatat nuk kanë mundësi të bëjnë drejtësi. Tashmë edhe Algjeria po ndjek rrugën e Pakistanit, që nga frika e mullave, e hoxhallarëve të ashtu quajtur i persekujtojnë ahmedianët, i kanë futur në burg. Aktualisht aty 16 ahmedian janë në burg vetëm për shkak se janë ahmedian. Në një situatë të tillë, si duhet të veprojë një ahmedian? Ne nuk kemi as në një forcë politike, as mbretërit të kësaj bote dhe as parat e naftës. Po, kemi një gjë se cilës ahmedianet të gjitha vendeve duhet t'i kushtojnë shumë rëndësi, dhe ajo është adhurimi, sadaka dhe istighfari. Edhe nëpërmjet këtyre t'i kërkojmë afrimin me Zotin. Këto janë mjete të cilat e nxisin mëshirën e Zotit të Madhërisëm dhe njeriu hyn në mbrojtjen e tij. Në hutbet e kaluara ju kam treguar rreth adhurimeve, rreth namazit. Sot do t'ju tregoj në lidhje me sadakat dhe istighfarin në përgjithësi, sepse këto janë mjete për të tërhequr mëshirën e Zotit të Madhërisëm. Njeriu është i përbërë nga një sër dobësish. Nganjëherë për shkak të punëve tona të kësaj bote ne nuk arrim të përmbushim detyrimet tona në adhurime. Vetëm kur në godet në një fatkeqësi personale në shkon mendja për të bërë sadaka, për ndryshe jo. Rëndësia që duhet i kushtojmë istighfarit nuk i kushtojmë pra siç duhet. Nëse ne do të bëjmë një analizë të thellë se cili prej nesh, do të kuptojmë që shumica prej nesh nuk i përmbushim detyrimet e istighfarit. Nëse çdo kush nga ne do të përpiqet për të thithur, për të tërhequr bekimet e Zotit, mëshirën e tij, dhe nëse dëshiron ti mposht sulmet e kundërshtarëve, atëherë ne patjetër duhet t'i kushtojmë rëndësi këtyre gjërave, të cilat janë mjete për të kërkuar afrimin me Zotin dhe për të marrë mëshirën e tij. Kur Zoti i Madhërisëm thot që unë pranoj pendesën, istighfarin dhe sadakat, që ju t'i kushtoni rëndësi kësaj, madje që unë t'ju largoj vështirësitë tuaja, që unë t'ju largoj shqetësimet tuaja, pra Zoti na e thot këtë gjë me këtë mesazh, që ai të na largojë vështirësitë, shqetësimet dhe të na afrojë drejt tij, drejt vetes, të na i fal mëkatet, të na mundsojë të bëhemi rob të sinqert dhe të na mëshirojë. Ashtu siç Zoti i Madhërisëm thot në Kur'anin famlar, alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allaha
huwa at-tawwabur rahim. जैसा कि इस आयत में भी कुरान शरीफ में Thot, a nuk din njerëzit që sigurisht është Allahu që u pranon pendesën robërve të tij, u pranon sadakat, pra dhe thot sigurisht është Allahu që është pendim pranuesi dhe mëshirëploti. Duke treguar rëndësinë e sadakas dhe lutjes, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam në një vend thot: sadaka rrjedh nga fjala sidq. Sidq do të thot sinqeritet ose vërtetësi. Thot kur një njeri jep sadaka në rrugën e Zotit, do të thot që ai ka një sinqeritet me Zotin, ai ka lidhje të vërtetë me Zotin, dhe mjeti tjetër është lutja. Thot lutja shkakton emocione në zemër dhe dënesa në zemër. Lutja është një sakrificë. Lutja dhe sadaka, nëse gjenden bashk, përbëjnë një eliksir. Thot, ky është një ilaç i provuar. Pra, edhe istighfari është një lutje, dhe njeriu kur i shikon mëkatet e veta dhe duke i marrë parasysh ato, i lutet Zotit, ai emocionohet dhe duhet të emocionohet. Ai ndjen një dhimbje në zemër dhe kështu duhet të jetë. Të thuash vetëm me gojë astaghfirullah, astaghfirullah, dhe vëmendjen në vend që të kesh tek Zoti, të kesh diku tjetër, nuk plotësoj qëllimi. Prandaj Allahu i Madhrishëm dëgjon lutjet dhe pranon edhe sadakat, ato sadakat që ne japim në kohë shqetësimesh për të kërkuar mëshirën e Tij. Kur robi edhe premton që në të ardhmen do të ruhet nga dobësitë e veta, edhe do të përpiqet maksimalisht për ta përmbushur këtë premtim dhe përpiqet maksimalisht për ta tërhequr mëshirën e Zotit të Madhrishëm, atëherë Allahu i Madhrishëm na ka dhënë një lajm të gëzueshëm përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ai i pranon lutjet dhe sadakat. Dhe thot që i thot profetit sallallahu alaihi wasallam, tregoju robërve të mi që nëse robi im vjen një hap drejt meje, unë shkoj 2 hapa drejt tij. Nëse ai vjen duke ecur tek unë do të shkoj duke vrapuar tek ai. Kështu që nuk ka kufi mëshira e Zotit të Madhrishëm. Më pas i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu na ka treguar që Zoti i Madhrishëm ka shumë turp. Ai është shumë bujar, ai është shumë fisnik, shumë i nderuar. Dhe për këtë arsye kur robi shtrin duart përpara tij, atij i vjen turp që ta kthej robin duar bosh. Po mundet që ashtu siç robi kërkon rezultatet ose siç dëshiron ti ketë rezultatet, nuk është e domosdoshme që Zoti t'ia përmbush në të njëjtën mënyrë dhe në të njëjtën kohë. Nganjëherë Allahu i Madhrishëm, urtësia e Zotit të Madhrishëm kërkon që rezultatet dhe koha të ndryshojnë, dhe nganjëherë ndodh edhe në përputhje me kërkesën e robit. Kështu që ne duhet të kemi besimin e përsosur që Zoti i Madhrishëm që na thot se unë pranoj lutjet, i pranoj istighfarin, sadakat. Do të thënë kur njeriu
kërkon falje e Zotit dhe premton që në të ardhmen do të ruhet nga mëkatet e tij dhe përpiqet maksimalisht për këtë gjë, atëherë Zoti ja pranon përpjekjen dhe e nxjerr atë nga të gjitha vështirësitë dhe shqetësimet. Gjithmonë duhet të kemi parasysh që Allahu i Madhërisëm di shqetësitë e zemrave tona. Për këtë arsye, veprat tona që janë për dukje nuk pranohen tek ai. Dhe nëse do të bëjmë vepra të sinqerta, हमेशा याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला atëherë siç u thash, duke referuar profetit sallallahu alaihi wasallam, që ato इसलिए हमारे दिखावे के अमल Allahu i Madhërisëm nuk i lën pa u dhënë rezultate dhe pa i shpërblyer. Allahu i Madhërisëm është kaq i mëshirshëm saqë वो जैसा कि यहाँ i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që ata që nuk kanë mundësi financiare as për të dhënë një sadaka, le të veprojnë sipas porosive të Zotit dhe le të ruhen nga mëkatet të ndaluara që Zoti ka ndaluar. Kjo do të jetë sadaka për tyre. Adhurimet dhe istighfari dhe veprat e tyre të mira që u bëjnë dobi të tjerëve, अमल करना और बुरी बातों से रुकना ही ato jo vetëm që do të pranohen si adhurimet, si istighfar, por do të pranohen edhe si sadaka, और नेक अमल sepse ata nuk kanë mundësi të bëjnë sadaka financiare. Një njeri i pasur që jep sadaka dhe gëzon shpërblim përmes këtyre sakrificave, ndërsa një njeri i varfër vetëm për shkak të qëllimit të tij të mirë, me kusht që ai të bëj veprat e tjera që janë në brenda mundësisë së tij, ai do të jetë i barabartë me një njeri të pasur në sadakat. Kështu që si të falenderojmë një Zot të tillë që na do kaq shumë, i cili jo vetëm që na tregoi mënyrat për të pastruar veten nga dobësitë tona, por na ka treguar edhe që से प्यार करने वाले खुदा का ai do të na pranojë veprat që ne bëjmë për të shpëtuar veten, për të larguar nga mëkatet. Ai na ka premtuar që do të na nxjerr nga vështirësitë dhe do të na shpëtojë. Kështu që e vetmja mundësi për të dalë nga vështirësitë është kjo, që ne ti bëjmë adhurimet tona me sinqeritet të plot, ti lutemi atij me sinqeritet të plot dhe të përulemi përpara tij dhe ti kërkojmë falje dhe të bëjmë sadaka edhe nga ana e xhamatit edhe në mënyrë individuale, duke treguar thellësinë e temës së sadakas dhe të istighfarit. Na ka dhënë porosi të ndryshme në vende të ndryshme, në libra të ndryshëm. Do t'ju citoj një prej citateve të tij, duke treguar pra rëndësinë e istighfarit. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot: mëkati është një krimb i cili është futur në gjakun e njeriu. Por ka një ilaç kundër tij që është vetëm istighfar. Çfarë është istighfar? Ai është që ti kërkosh Zotit falje dhe Zoti të ruaj nga mëkatet, nga pasojat e mëkateve që ke bërë, ndërsa ato mëkate që akoma nuk i ka bërë njeriu, por ato ekzistojnë si forcë negative tek njeriu dhe të cilat mund ta çojnë atë drejt mëkatit, ato të mos realizohen. Ato mëkate të mos realizohen. Pra edhe ky është istighfar. Dhe mëkatet e tilla që mund të realizohen në të ardhmen të shkrumbohen e të bëhen hi. Kështu që istighfari është që ti kërkojmë falje për mëkatet e kaluara dhe për mëkatet e ardhshme, që të nxitet mëshira e Zotit dhe ai
të na mëshirojë, të na bekojë. Mesiu premtues Islam vijon, kjo kohë është shumë e frikshme. Prandaj jini të angazhuar në pengesë, në istighfar dhe studiojini vetveten tuaj. Njerëzit e të gjitha feve e pranojnë që sadakat dhe lëmoshat e kalojnë dëshkimin, por vetëm përpara rënjes së tij. Por kur vjen koha e rënjes së ndëshkimit, nuk ka kthim pas. Prandaj ju që tani angazhohuni në istighfar dhe tauba në mënyrë që juve të mos ju vi radha edhe të jeni në mbrojtjen e Allahut. Këtë kohë ne shohim vështirësi të vogla, por ashtu siç po shkon bota drejt një situate tjetër, ashtu siç njeriu vepron gjithnjë kundër pëlqimit të Zotit, duket qartë që njeriu po vijon të shkojë drejt shkatërimit i cili do të bëhet nga duart e tij, pra nga duart e vet njeriu. Dhe ai po shkakton zemrimin e Zotit. Në këtë situatë, ndjekësit e Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam kanë për detyrë që nga njëra anë të shpëtojnë veten nga pasojat e këtij ndëshkimi duke bërë istighfar dhe pendes, dhe nga ana tjetër në përgjithësi të lutemi për të gjithë banorët e botës që Zoti u dhënë të mend. Duke treguar realitetin e istighfarit, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë: duhet të dini që Allahu i Madhrishëm përmend dy emra të Zotit të Madhrishëm, Al-Hayyu dhe Al-Qayyum, domethënë i gjalli dhe i qëndrueshmi. I gjalli do të thotë që ai është i gjallë dhe u jep jetë edhe të tjerëve, ndërsa i qëndrueshmi do të thotë që ai vetë është i qëndrueshëm dhe është shkaku i qëndrueshmërisë së gjithçkaje tjetër. Jetesa edhe fizike dhe shpirtërore dhe qëndrueshmëria e çdo gjëje varet pikërisht nga këto dy atribute. Prandaj Hayy kërkon, pra i gjalli kërkon që ai të adhurohet, ashtu siç Al-Fatiha thotë: Iyyaka na'budu, vetëm ty të adhurojmë, ndërsa i qëndrueshmi kërkon që atij të kërkohet ndihmë, siç thotë: Wa iyyaka nasta'in, vetëm ty të kërkojmë ndihmë. Thotë Mesiu i Islam, atributi Hayy, pra i gjallë, kërkon adhurim sepse ai na ka krijuar dhe pastaj nuk na ka lënë pas dore, siç për shembull një inxhinier që ndërton një pallat dhe kur ai vdes, pallati vijon të jetë i qëndruar, por njeriu nuk është i tillë. Ai në çdo çast është në nevojë të Zotit të Madhrishëm. Për këtë arsye, në çdo çast ai duhet i kërkojë forcë Zotit të Madhrishëm. Dhe pikërisht ajo forcë vjen përmes istighfarit. Dhe realiteti i istighfarit është që njeriu të këti kërkoje ndihmë që ai të adhurojë Zotin denjësisht. Ky është realiteti i istighfarit. Dhe duke zgjeruar istighfarin Zoti i Madhrishëm e ka lënë edhe për ata njerëz të cilët bëjnë mëkate edhe pastaj pendohen, edhe ata të ruhen nga pasojat e tyre. Por realiteti i istighfarit është që njeriu të shpëtojë nga dobësitë e tij njerëzore. Prandaj ai njeri që nuk ndjen nevojën e istighfarit është një njeri që nuk respekton dhe është ateist. Duke treguar rëndësinë e pendesës dhe të istighfarit, Hazrat Mesiu premtuar sallallahu në një vend thotë: njeriu është krijuar për një punë madhështore. Dhe duke treguar në mënyrë të hollësishme punën e tij, Mesiu premtuar sallallahu thotë: për këtë ai duhet të krijojë ndryshim të pastër në qenien e tij dhe të pajtohet me Zotin e Madhrishëm dhe të mos shkaktojë mospëlqimin e tij, pakënaqësinë e tij, dhe ai të ndërgjegjësohet se përse ka ardhur në këtë botë.
Pra edhe kjo është shumë e domosdoshme që njeriu të ketë dije se pse ka ardhur dhe siç e dim, ky qëllimi i ardhjes së tij që na ka treguar Zoti në Kur'anin famlar, që ne ta adhurojmë atë dhe t'i afrohemi atij. Sidoqoftë, Mesihu ibn Islam vijon që njeriu ka ardhur për një punë madhore, por kur vjen koha dhe ai nuk e realizon punën e kërkuar, atëherë Zoti i madhrishëm i jep fund. Njësoj si një shërbëtor i cili nëse nuk përmirësohet, pronari e përjashton nga puna. Atëherë pse Zoti i madhrishëm do ta mbajë një njeri i cili nuk e përmbush detyrën e vet? Duke treguar shembullin, Mesihu ibn Islam thot, Mirza Sahibi për babain e tij, Mirza Sahibi i ndjeri për 50 vjet ka praktikuar mjekësinë. Ai thoshte se asnjë recet nuk jep garanci për shërim. Kjo është e vërtetë, sepse çdo grimës që futet në trupin e njeriu nuk mund të bëhet e dobishme pa lejen e Zotit. Për këtë arsye, njeriu vazhdimisht duhet t'i kërkojë istighfar Zotit dhe duhet t'i kërkojë bekim atij. Kur vjen bekimi i Zotit, atëherë pranohet edhe lutja. Zoti i madhrishëm thot që një herë thot, unë do t'i pranoj lutjen, por një herë tjetër thot që edhe ju duhet të pranoni caktimin tim. Prandaj, Mesihu ibn Islam thot, prandaj derisa mua nuk më jepet përgjigje, unë nuk shpresoj që lutja ime është pranuar. Njeriu është shumë i dobët dhe për këtë arsye ai gjithnjë duhet të ketë sy drejt bekimit të Zotit. Por për të mbajtur sy drejt bekimit të Zotit, gjithnjë duhet të jemi afër Zotit, duhet të jemi të lidhur me të, duhet të pendohemi dhe duhet të bëjmë istighfar atij. Duhet përpiqemi për të përmbushur detyrat që kemi ndaj tij dhe detyrat që kemi ndaj njerëzve të tjerë. Pastaj duke treguar se të qarët dhe sadakat e largojnë belan ose gjëmën. Mesihu ibn Islam thot që lutja është një digë që e ndalon vështirësinë. Shikoni popullin e Nuhut, i cili duke bërë të qara, duke qarë dhe duke u lutur, shpëtoi vetveten. Sipas meje, muhatobat do të thot mughazobat, janë dy fjalë arabe, thot që Mesihu ibn Islam thot që hut do të thot peshk, nësa nun do të thot shpejtësi. Kështu që Yunusi a.s. ishte në gjendje zemrimi dhe ai kur kaloi premtimi i ndëshkimit dhe nuk erdhi ndëshkimi, ai u ndje keq edhe mendoi se pse nuk u plotësua fjala e Zotit dhe lutjet e mia. Kjo ka një mësim që Zoti i madhrishëm nga njëherë dhe e ndron caktimin dhe lutjet dhe të qarat mund të ndryshojnë edhe vendimin e prerë për një krim të caktuar. Kjo është praktika e Zotit dhe për këtë arsye sadaka lëmosha e largojnë belan. Në librin e interpretimit të ëndrave, zemra simbolizon paran, dhe kjo tregon që njeriu kur jep lëmosh, ai jep një pjesë të zemrës së tij. Kjo do të thotë që nuk mjafton vetëm me fjalë boshe, derisa njeriu nuk jep diçka nga vetvetja. Prandaj sadaka i thon sadaka për arsye sepse ajo shënjon sadiqinët, domethënë të vërtetët. Hazrat Yunusi alayhi salatu wassalam i thot Zotit që unë e dija që kur të vija përpara teje ti do të më mëshiroje. Në një mbledhje të Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam, Mesihu ai
mbajti një fjalim. Këtë ngjarje u botua në gazetën El Bedr që erdhën disa njerëz nga jashtë Kadianit dhe pas namazit të xumas Mesiu premtuari selam qëndroi atje dhe u drejtua dhe njerëzit që kishin ardhur nga rrethinat bën bejtin dhe Hazuri, pra Mesiu premtuari selam mbajti një fjalim të shkurtër duke treguar rëndësinë e namazit dhe të agjërimit dhe duke treguar rëndësinë e largimit nga dhuna dhe duke thënë që në përshtëpit duhet të jep një mësim familjarëve që të bëjnë mirësi dhe tha që edhe zemra nëse nuk vaditet përmes veprave të mira ajo vyshket dhe në shtëpi vazhdimisht duhet të thuhet për istighfar dhe vazhdimisht duhet të përmenden mirësitë në mënyrë që anëtarët e shtëpisë të ndërgjegjësohen për të bërë istighfar dhe për të qenë larg talljeve, batutave të vazhdueshme e të tjera. Ai thot, Mesiu premtuari selam thot që ruhuni nga kuvendimet e batutave, e të talljeve të vazhdueshme dhe më pas va kujtoi këshillën e profetëve duke thënë që sadakaja dhe lëmosha e largon belan dhe thot që edhe nëse nuk keni parat mjafton që të mbushni kovën e ujit dikujt ose të ndihmoni dikë duke ngritur në një bar, edhe kjo është sadaka. Kështu që për të tërhequr mëshirën e Zotit duhet të përmbushim detyrimin e adhurimeve dhe nga ana tjetër duhet të ndihmojmë edhe të tjerët. Në përshtëpi, në vend që të bëhen vetëm batuta dhe përqeshje, duhet të përmenden mirësitë dhe duhet të përmendet që si të ndihmojmë të tjerët. Kjo është e nevojshme në mënyrë që anëtarët e shtëpisë të ndërgjegjësohen për istighfar dhe për lutje. Dhe ata që nuk mund të ndihmojnë dot të tjerët me parat në shtëpi vazhdimisht duhet thënë se duhet t'i ndihmojmë përmes ndonjë kontributi tjetër, duke ndihmuar qoftë Hazrat Mesiu premtuari selam thot që të gjitha fet janë të një mendimi që sadakaja dhe lëmosha e largon belan. Nëse Zoti i Madhrishëm jep premtimin e ndonjë belaje më përpara, atëherë ajo quhet waid. Edhe profecia e një waidi mund të evitohet përmes sadakas dhe 124.000 profet janë dëshmitar të këtij fakti që sadakaja e largon belan. Po të mos ishte kjo, atëherë sadakaja do ishte kot. Allahu i Madhrishëm thot se unë i pranoj lëmoshat dhe sadakat. Atëherë ai sipas historisë së profetëve ne kemi ndim që Allahu i Madhrishëm mua pranon sadakat dhe lëmoshat edhe atyre njerëzve për të cilët profetët kanë dhënë parashikimin që ata do të shkatërroheshin. Shembulli i Yunusit është në gjendet në Kur'an, që ai edhe pse kishte dhënë profecinë se ai popull do të shkatërrohe, por njerëzit e atij populli çajin para Zotit, japin sadaka dhe shpëtojnë nga ndëshkimi. Atëherë imagjinoni që nëse Zoti i Madhrishëm për shkak të sadakas, për shkak të lëmoshës, nëse mund ta largoje profecinë e vet që u ka dhënë profetëve të tij, atëherë
si është e mundur që ai të harroje atë njeri i cili pendohet vetëm për shkak të mëkateve të tij? Patjetër që Zoti i Madhërisëm mëshiron atë, por kushti është që istighfari ynë, pendesa jonë dhe sadakaja jonë të jenë në përputhje me porositë e Zotit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në një vend thotë që sadakaja e ftoh zemrimin e Zotit dhe e largon liksin dhe vdekjen. Edhe thot që shpëtoni nga zjarri përmes sadakas, edhe se kur ju duhet të jepni qoftë një kokër hurme. Ne kemi dëgjuar edhe një porosi tjetër të profetit sallallahu alaihi wasallam që veprat e mira dhe ruajtja nga të këqija gjithashtu përbëjnë sadakan. Kështu që ne duhet të kemi parasysh këto mësime, edhe përveç kësaj duhet të dimë që edhe istighfari dhe lutjet janë shumë të rëndësishme. Istighfari që buron nga zemra shpëton edhe nga mëkatet e ardhshme dhe tërheq edhe mëshirën e Zotit dhe na mundson edhe afrimin me të. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në një vend tha që atyre nga ju që u është hapur dera e lutjes, do të thotë se janë hapur dyert e mëshirës, dhe ajo që kërkohet prej Zotit të Madhërisëm, më e mira prej tyre është shëndeti dhe paqja. Dhe thot, kërkojini shëndet dhe paqe prej Zotit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha se lutja është një mjet i fuqishëm edhe për atë belan, për atë sprovën që ka ardhur, edhe për atë sprovën që ende nuk ka ardhur. Dhe thot, andaj, o robët e Allahut, keni obligimin që t'i luteni Zotit. Mesihu premtuesi alayhi salatu wasalam thot që mbajni mend, mëkati i shkujdesjes është më i madh se sa ai mëkat për të cilin njeriu është penduar, sepse ai që është i penduar vlerësohet sikur nuk ka bërë mëkat fare, ndërsa një që është i shkujdesur, ai nuk e di se çfarë po bën dhe ai është në një gjendje të rrezikshme, prandaj është e nevojshme që të lini shkujdesjen. Ju duhet të dini se çfarë vepre po bëni. Pendohuni nga mëkatet tuaja dhe kini frikë nga Zoti. Ai që pendohet dhe friksohet nga Zoti do të shpëtojë në krahasim me të tjerët. Kështu që lutja i bën dobi atij i cili e përmirëson veten dhe me sinqeritet të plot krijon lidhje me Zotin e Madhërisëm. Thot Mesihu premtuesi Islam që nëse një i dërguar bën ndërmjetësim për dikë, por ai person nëse nuk e përmirëson veten, atëherë ndërmjetësimi i profetit nuk i bën dot asnjë dobi. Allahu i Madhërisëm na mundsoft që ne të kuptojmë realitetin e lutjes, duke qenë krejtësisht të sinqert e të pastër të përulemi para tij, t'i kushtojmë rëndësi istighfarit, t'i kërkojmë falje Zotit të Madhërisëm për mëkatet tona të mëparshme dhe të premtojmë që të ruhemi edhe nga mëkatet e ardhshme dhe të përpiqemi për këtë dhe të japim sadakat e tilla për të larguar gjëmat që të pranohen tek Zoti. Allahu i Madhërisëm na mbrojt nga çdo sulm i armikut dhe sulmet e armiqve u kthen mbrapsht atyre. Ne gjithmonë të llogaritemi ndër ata njerëz që gjithnjë kanë frikë ndaj Zotit dhe të trashëgojmë lutjet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe të Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam dhe të përfitojmë nga ato. Pas namazit do të udhëheq një xhenaze e cila është e ndjerës Sada Bartavi, që ishte bashortja e Mari Bartavi sahibit nga
Damask, ajo ndroi jetë pranë Damask. Arsyeja ka qenë gazi i kaldajës dhe që shkaktoi zjarr dhe ajo u dogj, u qua në spital edhe pse ndodhi kjo, por ajo u tregua shumë e duruar dhe thoshte se pra e kishte marrë veten nga kjo gjëm, edhe thoshte që un jam i kënaqur nga pëlqimi i Zotit, por pas 4 ditësh pati një infarkt dhe nuk i mbijetoi dot. Më 10 janar 2017 ndroi jetën e lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo bori betin pas bashortit të vet në 2004, mirëpo ajo kishte parakaluar edhe bashortin në sinqeritet. Vet bashorti i thot që me njëherë madje 2 muaj pas betit ajo pati shtatzanin dhe në fillimet ra nga shkallët dhe ishte shumë e shqetësuar, por atë natë pa në ëndër që Zoti do ta ruante fëmijën, foshnjën, dhe ata pastaj thonë që nëse do të linte djalë do ta quanim Ahmed, dhe kështu ndodhi. Zoti ruajti, dhe pastaj kur ai djali ishte 6 vjeç përsëri pa në ëndër që Zoti ta mbrojë këtë djalë, dhe një ditë kur ajo po shkonte në një autostradë, djali 6 vjeçar e lëshon dorën e së ëmës dhe ka përcen autostradën. Këtë duke parë këtë, ndjera menjëherë mbylli syt se çfarë gjëme do të ndoste, mirë po pas pak sekondash djali ishte përtej autostradës dhe ishte mirë. Dhe bashorti thot që shpesh, madje çdo javë ndoste në një ngjarje ku unë do i thosha bashortes për ndonjë mirësi dhe ajo më thoshte se unë e kam menduar këtë, mirë po nuk të kam treguar vetëm sepse desha të bëja vetë dhe pastaj të tregoja, dhe jam e bindur se nuk do të më kundërshtosh. Kështu që ishte shumë përpara. Në Gjermani është edhe dhëndri i tyre, i cili gjithashtu rëfen që e ndjera ka qenë jashtëzakonisht e thjesht, ishte shumë bujare, vazhdimisht jepte kontributet financiare. Në vitet nga 2009-2013 bashorti ka qenë në burg, dhe në këtë kohë ajo me shumë vështirësi i rriti fëmijët. Ajo, si që thash, u varros në Damask dhe aty edhe Ahmedianët kanë falur gjenazën e saj veç, edhe pastaj edhe jo Ahmedianët kanë falur gjenazën e saj. Allahu e mëshiroft dhe i ngrit nivelet në xhenet, dhe pasardhësve të saj, pasardhësit e saj i mbajt të lidhur me xhamatin dhe me kalifatin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر